Paul Thomas Anderson është rikthyer, Lady Gaga luan në muajt nëntor. Encanto, filmi i viteve 60 nga Disney, është porralla e një familje kolumbiane, ku të gjithë kanë fuqi mbinjerëzore përveç një adoleshenteje, Mira Bellar. Come on, come on. Në rolin e tij të parë, që kur fitoi një Oscar për filmin Joker, tashmë aktori luan personazhin e Johnit, një gazetar radiofonik i sapo martuar, i cili po udhëton në për SBA, duke intervistuar nxënës shkollash për frikën dhe shpresat e tyre për të ardhmen. Ka shumë filma për historinë tragjike të jetës së princeshë Dianës në ekran, por filmi Spencer, ku luan Kristen Stewart, është unik. E Cop Movie është një film me policë që tregon se si është të jesh oficer policie në qytetin e Meksikës. Eternals është një film me superheronj ku luan dhe Angelina Jolie dhe Salma Hayek, të cilët u dërguan në tokë disa mijëra vite më parë, nga disa perëndi të hapësirës të quajtur qellorët.